Ibrahim, lidhur me ikametin, a duhet të thirret tek femrat në faljen e namazit? Ikameti për femra është sunnet. Argument për këtë është gruaja e pejgamberit alayhisalatu wasalam Aisha, e cila bënte ikamet dhe kishte njerëz të cilët bënin ikamet për të. Andaj bërja e ikametit tek grat është sunnet dhe për këtë ka shpërblim. Wallahu ala wa ala. Ya hamil al-Qur'an qad khassaka ar-Rahman bil fadli.